deon dhe gelin. Ke nevoj për vitaminën K, Cindy përvesh mongët dhe i kthehet keqstarës para të gjithve. Je veterane e ekspertëve. Një sherr i ri ka plasur mes vajzave, Cindy dhe Sara kanë sulmuar njëra tjetrën dhe çdo gjë nisi nga mbrëm. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E ftuar në një emision, Cindy largoi foton e Sarës duke thënë pse na e përmendni. Emra të tillë në këtë orë të ditës na e shpifët dhe ka qenë Sara ajo që ju shkundërvir. Sara i përmendi Adeon dhe Gelianin, ndërsa në një tjetër postim e thumboi duke i propozuar vitaminën K. Cindy nuk i ka shpëtuar përgjigje e Sarës dhe nuk e kalon me aq. Ajo i ka kujtuar ish konkurentës intervistën me Antonelën, në të cilën u shpreh se Adeon pëlqen më shumë se brunët dhe biondet, dhe ato të dy ishin lodhur kot. Më tej ajo ka publikuar një tjetër pjesë të saj. Më fal, më çfarë je marr ti nga këto etapë të mbyllur që zgjati 2 javë? Këto kishe marri, i e vogël Carushe, ti je veterane eksperiencave, i e shumë e zgjuar, por një minon i vogël, i e qiksi shumë largë. Këto janë fjalët dhe çfarë mbahet mend për mua në rrugëtimin tim, ka thënë dhe fiksimi yt i të gjithve. Dërsa për ty mbahet mend vetëm e qeshura jote mrekullueshme. Nuk e kuptoj pse ju vjen kaq habi kur fjalët që un kam thënë dje në emision, ti i ke thënë për mua në një live në Instagram. Ti mund të flasësh çdo gjë dhe un të mos flas, se pastaj bie po sulmojnë femrat. Unë nuk reagova në moment, gjeta momentin e dur dhe thash ty të dogjën fjalët e tua, do vëmendje, apo do pak followersa real.